të kultivosh bio për mua është një diçka e madhe, do përkushtim, do seriozitet dhe do punë ditë e natë. Sigurohet pleu organik, fara që është e kontrollume nga Gjermania, që vjen bio, dhe punimet bën sa më të pastra dhe sa më të kontrollume, që të bëhet një bim e shëndetshme që dallon me konvencionalen. Në 2020-ën kemi mbjell 20 hektar, do më thanë 200 dylim, nga këto janë 50 dylim cian, mbi 50 dylim janë flores malvia mullak, e zezë që kërkot, jo kjo spontania. 3 hektar kemi mbjell me elianth, 7 hektar, bit 7 hektar është melisa, kemi 2 hektar me menta pipirita, dhe kjo është një arritje për mu, është arritje madhe. Unë si yll i jap një mesazh të gjithë fermierëve shqiptar, ku janë nga jugu dhe në veri, të merren me, do më thanë, të çështje, bio, të shtojnë parcelat, se do shtojnë të ardhat të tyre.